Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala eşrefil enbiya'i vel murselin nebiyina ve habibina sallallahu aleyhi ve sellem. Falenderojmë Zotin Gjeleshanu i cili na mësoi këto ditë jetë në këtë muaj të madhreshëm të Ramazanit. Përshëndetje dhe selamat tona dërgojmë Muhamedit alayhi salam, familjes së tij, shokëve të tij dhe gjithë besimtarëve të cilët pasojnë në rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Të dashur vëllezër, jemi në muajin e madhreshëm të Ramazanit dhe është rrugës që të njihemi me disa rregulla apo dispozita që Zoti Gjeleshanu i ka përcaktuar sa i përket këtij muaji. Dietarët kur kam folur për muajin e Ramazanit, kanë ndarë me një definicion cilin do të paraqesim para jush, ku kanë thënë, agjërim quajmë ndalimin nga ngrënja, pija, marrëdhëniet intime në aspektin kuptimor dhe real, duke filluar prej imsakut dhe përfunduar me hyrjen e kohës së namazit të akshamit, me njëhet për agjërim për ata cilët e kanë obligim. Në aspektin kuptimor dhe real, nuk kuptojmë që nëse gjatë agjërimit tonë, ushqehemi diçka, apo pim diçka nga harresa, atëherë nuk e prish agjerimin tonë, por vetëm se e vazhdojmë. Prej kushteve të agjerimit është që të është musliman. Pra se cili njeri i cili agjeron, por nuk është musliman, ai nuk e ka shpërblimin e agjerimit cilin e bën një musliman. Pra është kusht që të pranohet agjerimi me gjitha konditat e veta është që të jemi apo të jetë musliman. Çështja e dytë është mosha madhore. Secili njeri i moshës të re është i liruar prej agjerimit. Pra vetëm ata moshë rriturit janë të obliguar që të agjerojnë muajin e madhreshëm të Ramazanit. Pika e tretë është mendja. Secili njeri mendje shëndosh është i obliguar të agjerojë. Por edhe një njeri i cili gjatë muajit të Ramazanit pas një aksidenti ndodh që të bie në kum apo gjëra të ngjashme, ai duhet që të kompenzoj këto dit pasi që të zgjohet. Por Zotin arrujt, nëse nuk zgjohet, atëherë nuk ka denim apo nuk e ka obligimi i këtyre ditve të agjerimit. Prej kushteve praktike të agjerimit është shëndeti i mirë. Por Zoti Gjeleshanuhu don që besimtari të ketë shëndet të mirë në formë që të agjeroj. Prandaj edhe na drejtohet në ajetin kuranor ku thotë: "Wa man kana minkum maridan aw ala safarin." Dhe kush është prej jush i sëmur apo në udhtim, fa iddatu min ayamin ukhra. I bën kaza këto ditë në vazhdim. Pra, secili njeri i cili posedon sëmundje kronike dhe pas një konsulte të veçantë me mjekun, mjeku e rekomandon që të mos agjeroj, kjo është i liruar nga agjerimi. Ata të cilët kanë sëmundje kronike dhe me vite të tëra i vazhdojnë kjo sëmundje, ai duhet që ta kompenzoj, pra duhet ta paguaj agjerimin e Ramazanit. Ashtu si që është e përcaktuar me rregullat e bashkisë islame, mund të jetë 2 euro, 5 euro, 10 euro e kështu me radhë. Po ai njeri i cili vetëm gjatë muajit të Ramazanit ka 2 ditë apo 3 ditë që nuk e ndjen veten mirë dhe i është detyruar që të shqehet gjatë tyne ditëve, ky pasi të kalon Ramazani i kompenzon këto ditë. Çështja tjetër është cikli menstrual. Pra, secila femër, secila grua e cila gjatë Ramazanit posedon cikël menstrual, atëherë është e liruar nga agjerimi, pra dhe është e ka haram që të agjeroj gjatë tyre ditëve. Por me kalimin e muajit të Ramazanit, atëherë i bën kaza këto ditë. Edhe pika e tretë është udhëtimi, secili njeri i cili është në udhëtim, derisa të kthehet është i liruar pas për agjerim. Por Zoti Gjeleshanuhu thot në fund të ajetit, "Wa in tasumu khairu lakum." Për secilin të sëmuar dhe për secilin udhëtar, nëse nuk ka probleme gjatë rrugtimit të tij dhe mundet që të agjeroj, atë preferohet që të agjeroj për shkak të madhështisë së muajit të Ramazanit. Çështja tjetër është njëjeti. Njëjeti është parsur për secilin veprim dhe për secilin lëvizje që na e bëjmë, për secilin adhurim në çdo çështje, në çdo sferë të jetës tonë. E sidomos muajin e madhreshëm të Ramazanit, kur Ramazani dallohet prej gjitha ibadeteve për shkak gjatësisë së tij, për shkak vlerës, për shkak begatisë së tij.
Pra, dietarët kur kanë folur për çështjen e njëjtit në muajin e Ramazanit dhe ditëve të cilat e agjerojnë, e kanë preferuar që njëjtit ja bashkangjitur me njëjtin me gojë. Krohas njëjtit me zemër që kem, në formë që ta zbukurojmë këtë ibadet të Allahut xhaleshanehu. Në vazhdim do të flasim diçka rreth suneteve të Ramazanit. Për suneteve të agjerimit janë që të zgjohemi në sefer dhe të shqehimi në sefer. Thot pejgamberi alayhi salam, zgjohuni, hani në sefer se me të vërtet në to ka begati të shumta. Pastaj e kemi synetin tjetër të agjerimit, në rast se është e domosdoshme ndonjë kontroll mjekësore, apo ndonjë operim, apo diçka tjetër, në këse rast e njeriu lirohet prej agjerimit. Përdorimi i gjërave cilat e prishin agjerimin me detyrim apo me imponim, këto gjëra na prishin agjerimin dhe këto ditë duhet të bëhen kaza. Por duhet ditur që për këto ditë, cilat për prishet agjerimit, cilat kemi qenë të imponuar, nuk kemi mëkat. Por duhet vetëm se ti zavendësoj. E lusim Zotin xhaleshanehu që sa do pak të njohuri, të na shërbejnë që të kemi një agjerim ma efikas, dhe me ofër Zotit xhaleshanehu, e lusim Allahun xhaleshanehu që të na begatoj me mirësitë e tij në të muajit të madhëreshëm. Ju përshëndes me selamu alejkum wa rahmetullahi taala wa barakatuhu.